A i lodh të urru. Vera po afrohet, temperaturat po rriten e bashkë me to po kthehet në debat që qikat e dinë shumë mirë, qimet e trupit. Se, për mira për kesh, halja eksternale për çmeria që femna do të me konë perfectly smooth, sidomos gjatë verës. Amo, cilat janë opsionet tona? Zhileta është më e shpejta dhe më e lira. Mundesh me urru me një herë para plazhit, ama rezultatet i ki veç për disa ditë edhe mundet me të shkaktu shumë irritim. Depilimi me dill ose sheqer zakonisht gjatë pak më gjatë, disa javë, edhe dalin qimet shumë më të buta. Amo, ana negative është dhimbja edhe fakti që dush me i lon qimet me të rrit para terminit tjetër. E për investim afatgjat, laseri është perfekt. Me kalimin e seancave mundet me të reduktu dëkshëm qimet edhe me të ndihmu ty me kursy kohën të ardhmen. Amo kjo kërkon durim, disa trajtime edhe me pas shumë kujdes prej diellit gjatë verës. Po nejse se në fund ditës nuk është që ka ndonjë metodë perfekte për këto. Është vetëm metoda që të përshtatet ty mas mirë. Vera do të më konë që ti me uni sigurt në kurrën tonë. Me qime, pa qime, me dëll, me xhilet, me çka do. Vendime do të më koni joti e jo i pritshmërive të tjerëve. Po prapë tregom ti se cilën metodë preferon, e mos harro me follow Urban FM Kri platformat edhe subscribe në YouTube.